E vetëmja bashki opozitare në vend është bërë pjesë zyrtarisht të fushatës elektorale të partisë në pushtet. Edi Rama me parat e fushatës do sille si ambientalist duke mbjell pemë në çdo bashki të vendit. Në fushatën e qeverisë Rapre dhe bashki e Shkodrës, Bars Pahia i ka gjetur vendin pemëve të socialistëve. Në një kthim përgjigje që i ka bërë Ramës, kryebashkiaku i Shkodrës i ka lënë kontaktin e drejtoreshës së pyjeve. Pa asnjë rezistencë, Spahia ka urdhëruar Ida Shllakun që t'i përcaktoj vend për mbjellje pemësh socialistëve, ndryshe nga sa përleshe mediatikisht. Politikanët në vendin tonë është treguar shpesh se kanë lidhje shoqërore familjare me njëri tjetrin, duke u letësuar punën gjithë secilit sipas nevojave.